Steven Shpendi vazhdon të presë një ftesë nga trajneri kombëtarit shqiptar Silvinho pasi nuk ka pasur ende mundësinë të veshë fanellën kuqezi, ndryshe nga vëllai i tij Binjak Christian, por ndërkohë sulmuesi vazhdon të shënojë në mënyrë të rregullt në Serie B me fanellën e Empolit. Sulmuesi ka tundur rjetën dhe në ndeshjen e sotme me skuadrës së tij dhe Catanzaros në Serie B duke transformuar saktësisht një penallti në minutën e 59 të sfidës. Sulmuesi shqiptar u tregua i akull nga pika e parë, duke çuar me qetësi topin në rrjet për t'i dhënë avantazhin skuadrës së tij që ishte goli i tij i 5 në 8 edicion në Serien B. Kësaj ai ka kaluar përkohësisht dyshën tjetër shqiptare që përbohet nga vëllai i tij dhe Silvio Merkaj, të cilët janë dalur në kuotën e 4 golave për momentin në këtë kampionat.